Oficeri i Fsk-Së, stokieri Ylli Dallapaku, ka përfunduar me sukses njëri nga kurset më sfiduese të ushtrisë amerikane Ranger Course në mesin e 116 nga mbi 250 ushtarak që filluan këtë kurs. Paraprakisht oficeri i Fsk-Së ka diplomuar me rezultatet larta nga kursi bazik për oficer të këmbësorisë. Fsk-Së-ja njoftoi se Toker Dallapaku përgjatë 2 muajve të kursit Ranger është sfiduar shumë duke shtyr limitet fizike dhe psikike. Kursi Ranger përfshin 3 faza leadershipin taktik në terren malor dhe terren moçalor, të cilat ndjekin metodologjinë e trajtimit progresiv duke filluar nga njohuritë bazike tek ato të sofistikuara thuhet në njoftim. Në fazën e taktikës, studentët trajnohen për operacionet e skuadrës dhe përqendrohen në pozicionet pritës dhe zbulimit, operacionet e bazës patrulluese dhe planifikimin përpara se të kalojnë në operacionet në nivel toge dhe pikërisht këto operacione ju po shihni. Toker Dallapaku do të vazhdojë shërbimin e forcës së sigurisë Kosovës, ku do të transmetojë njohuritë e fituara nga ky kurs tek pjesëtarët e Fsk-Së-së.